nuk kursyen asgjë që shteti jonë të krijohet, e pa dyshim edhe me shtonë ndërkombëtarë që në ndihmuan që të lindë Republika e Kosovës. Ky 16 vjetor e zë Kosovën me pasaportën e saj të fuqishme si asnjë herë më parë, duke mundësuar që qytetarët të lëvizin lirshëm në 35 vende, gjithashtu edhe në aspektin ekonomik e demokratik, edhe në aspektin e sigurisë të integritetit, mund të themi e duhet të themi që Republika jonë e përbashkët asnjëherë nuk ka qenë kaq e fortë, e sigurt, e lirë edhe demokratike. Edhe udhëhecit e partive politike kanë bërë homazhe në nderim të atyre që kontribuan në lirinë dhe pavarësinë e vendit tonë. Ndjekim në vazhdim deklaratat e tyre. Uroj ti uroj të gjithë ushtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, e njërën më të veçantë ti uroj për këtë ditë pavarësisë udhëhecit e ushtrisë lirimtare që pombahen padrejtisht në Hagë, prezidentin Thaçi, ish kryetar të kuvendit Veseli e Krasniqi, ish deputetin Selimi dhe gjithë bashkëluftëtarët e tyre. Kjo është dita kur unë besoj se cili prej nesh duhet që të ripërkushtohet edhe të ripërsëris zotimet tona për të shërbyer Kosovës ndershëm e drejt. Nderojmë njerëzin, në cili nuk ishte vetëm një emër, por ishte një epokë, presidentin historik Dr. Ibrahim Rugova, bartës si lëvizës më të madhe shqiptare për liri, pavarësi e demokraci dhe njëkohësisht arkitekt i shtetit të Republikës Kosovës. Në këtë ditë nderojmë jo vetëm burrat e gratë e lëvizjes viteve 90-ta, nderojmë pashtu luftën çlirimtare, sakrificën e jasharajve. Nderojmë me gjitha aleancën tonë veri atlantike, e cila në orët më të vërënda të vendit që drojmë ne. Për ditën e pavarësisë, Kosovës i kanë ardhur shumë urime nga dita e djeshme nga udhëhecët e vendeve të ndryshme të botës. E sot Kosovën e ka uruar edhe sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken, i cili deklaron se shtetet e bashkuara të Amerikës e vlerësojnë partneritetin e qëndrueshëm të rënjosur në mirëkuptimin reciprok, vlerat e përbashkëta dhe miqësinë mes dy popujve, derisa e ka inkurajuar Kosovën që të zbatoj zotimet e saj dhe të ecë përpara nëpërmjet dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian për të arritur një marrëveshje reciproke të normalizimit me Serbinë në rrugë drejt njohjes përfundimtare reciproke. Me rastin e përvjetorit të pavarësisë së Kosovës, ambasada amerikane në Prishtinë ka publikuar një video ku përfshin raportet disa vjeçare të miqësisë mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. E për herë të parë që nga shpallja e pavarësisë, kuvendi komunal i Mitrovicës së Veriut ka mbajtur mbledhje solemne me rastin e ditës së pavarësisë së Kosovës. Kryetari i komunës Erdin Atiç dhe kryetari i kuvendit komunal Nexhat Uglenen në adresimin e tyre para asamblisëve theksuan se kjo ditë për Kosovën dhe popullin e saj është shumë e rëndësishme dhe e veçantë edhe për qytetarët e kësaj komune, nga se për herë të parë shënohet edhe me mbledhje solemne të kuvendit komunal. Në pavionin e qendrës kinematografike të Kosovës në Berlinale janë dëmtuar materialet e këtij institucioni me mbishkrimet Serbia. Ende nuk dihet kush e ka bërë këtë veprim. Qendra kinematografike Kosovës dhe qendra kombëtare kinematografisë kanë hapur pavionin e përbashkët i cili zhvillohet gjatë Berlinales në Berlin në festivalin ndërkombëtar të filmit nga datat 15 deri më 21 shkor 2024.
Të nderuar shikues, kjo ishte tëra për këtë edicion të lajmeve. Ndërkohë që nga mëngjesi Radio Televizioni Kosovës ka program maraton i cili do të vazhdoj deri në orët e vona, ndërkaq unë këtu ju përshëndes dhe tani do të lidhemi drejt për drejt me kolegët e radios. Nga regjia më bëjnë me dije se kemi pak probleme teknike për këtë linjë. Presim disa qaste nëse është mundur që të lidhemi drejt për drejt me kolegët tanë të cilët edhe ata kanë organizuar program festiv për nder të ditës kombëtare. Nga regjia më bëjnë me dije se nuk është e mundur kjo linjë, pra të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ju faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.